drejtësisë. Është i pavarur, nuk mundet një politikan me amnistu. Ai ke pa vetë, se po flet sikur se ke pa vetën. Ndryshe protokollin kuvent për muqiu për një përpjestor, i cili ka qenë pjesë dikur e establishmentit serb në Kosovë, e ku respektohen drejtat e minoriteteve dhe futet në Qeveria e Republikës së Kosovës ka marrë 1 minutë heshtje në vitin 2018 për zotin Ivanovic. Absolutisht. Qeveria e Republikës së Kosovës absolutisht e pa një protokoll në kuvent, është i pakrahasueshëm me lartimin e luftës pse Qeveria Qeveria e Republikës Kosovës ka marrë 1 minutë heshtje në vitin 2018. Fal, nëse i ke pa emisionet prom, i ki 3 familjarë që i japin dëshmi që e kam po, veç pak, i kjo të mëzoj, nuk i nevoj me, jo, veç pak, nuk i nevoj me prek familjarë dhe viktima këto, mos të nëto që përmbi viktima, ne nuk kemi të folë për, Në emocion ka prek kjo vedjo kryeministrit. Në emocion i ka prek familjarët edhe shqiptarëve. Tash më moralizon këtu, tash jetë të politikë. Tash fol edhe për kapin e shtetit, fol edhe për. Mos më fol, konvenon. Si na ona për kapin e shtetit. Jo ti janë me mbrojtje qeverin Kurti, po nuk mund të mbrojë. Po ti qes faktet. Unë më mbrojtje, vetë kundra. Unë nuk po e mbroj Kurtin. Unë po them që Kurti nuk ka amnistu. Luftë, nuk mundesh më mbrojtje. Ti hapësir as në këtë sot as kurkon me mbrojtje një kriminal luftë dhe më thonë se ti më ka dhënë mua çfarë folën oj zoj. Po ti kam drejt më të kundërshtoj. Jo, jo, po ti sot kritik mend, jo se po don me na nxjerr këtu neve tash kjo po mbron viktima. Edhe tifoz të Kurti dhe i kumbrojnë ka limit. Edhe tifoz, edhe militant, edhe krejt i verbër me qenë, ka shingjareve politike dhe i shorëtë, nuk mundesh me amnistu këtë deklarat. A përfundove, a përfundove, a u shfryve, a u shfryve nga Kurtit, a e kryve, a na le folim të ashna. A u shfryve, a përfundove me lefit e Kurtit. Ti e përshdo dit në mision. Ti e përshdo dit në mision dhe mund të flasone, zoj, apo në të flasone. Mos i përdoz viktimat, mos i përdoz. Ose këtu po mos kesh përdor emisionin. Sot i roc. Je tu e kesh përdor emisionin. Kesh përdor kush i përdosi viktimat? Kush i përdosi viktimat? Fal, kush i përdosi viktimat? Jo, vazhdo ti mbroj Albin Kurti. Kush i përdosi viktimat? Ai ka amnistu Kurti, ai ka amnistu Kurti viktimat? Albin Kurti ka përdos viktimat. Normalisht po. Albin Kurti ka përdos viktimat. Ne zëj fjalë. Po mos ti etnicitet normalisht ke përdos. Nuk pe thon mua ne than familjar prompt dy emisionin, presin këtë ndapatjo. Çe cila është përdhosje? Çe cila është përdhosje? Bash tur. Kujdes sjellje. Kujdes se cili ka drejt fjalës. Kujdes. Kujdes në ta mbron. Ni fjalë e kam. Kujtimi i moralizo këtu. Një njeri që punoi për një të ardhme të qëndrueshme dhe një Kosovë shumë etnike. A nuk është përdhosje kjo? Jo, jo, ç'është përdhosje? Kjo është një njeri që u ka pris pastrimit etnik në Mitrovic. I ka dëbu 11.000 shqiptarë, ku janë vranë njerëz, gjatë dhe pas lufte, me konsideru si kontribut për një Kosovë shumë etnike, për mu përdhosje matë madhe, për ata njerëz nuk mundet me bërë. E, thirët që ka kontribun bashkjetes në ndërko që i ka dëbu. Dhe me thonë, nëse... Zonja, zonja, jo, vishë pak, që e kam edhe një element shumë precisht. Ska folir, zoti pasarizit dhe do të temi. Jo, sepse po përdori emocion, por më mbir kemi kemi kohën e mision do t'i jap fjalën zotit Ivanovit për kundër kryeministit zoti pasarizin unë kam emocion për këtë gjë zoti Rosi do t'i jap trajtoni ju jap fjalën se kemi emocion për këtë gjë do të flet një zoti pasarizin ja vëre regjistrin e deklaratë zotit Mulliçaj kam emocion për këtë gjë ai trajtu me emocion mirë po do të jeni pak durueshëm do të jeni pak durueshëm derisa kjo zoti pasarizin kam emocion po durosa ska folur fare zoti pasarizin ose si a e keni vlerësuar me emocion deklaratën e zotit Mulliçaj? Shumë mirë. Në 2022-ën, po zoti Raci, po të trajtojmë ne serbën veri, gjashëm si ta trajtojmë Miloševiçin neve. A ki trajtojmë këtë emocion? Do të kthehemi te kjo, zoti Pasarizi. A ki trajtojmë këtë emocion? Ne krahasu shqiptarët e Kosovës me Miloševiçin. Ne ka krahasu. A ki trajtojmë me emocion? Jo, nuk bën. Është tash ne ka krahasu. Apo as delat publike. Ato mos mi instrumentalizu serbët e Kosovës. A ki trajtojmë me emocion? Zoti Pasarizi. Instrumentalizon kryeministrët kur thotë se janë radikal serb, pse nuk pindrojnë targat edhe kur i instrumentalizon çështi konvenon. Flasim për këtë çështje, domethënë. Kur gjoz bune? Jo, për këtë çështje po flasim. Mas pari nuk kam çare pa shpreh mos pajtimin tem të thellë për përpjekjen
e Zotit Raci me vënu paralele ndërmjet një analize, një konstatimi se vrasja Oliver Ivanovicit që paska thonë tha që ka qenë përpjekje për me dëmtu imazhin e Kosovës, që mund jetë ka jetë sakt, ose mund mos jetë sakt, me letrën e, me adresimin e Zotit Kurti, i cili thotë sot e kujtojmë jetën dhe kujtimin, sot ne përkujtojmë jetën dhe kujtimin e Oliver Ivanovicit. Cili është kujtimi e Oliver Ivanovicit? Cili është Oliver Ivanovicit? Do me thonë, këtu flitet në superlativ, thuti po flitet për një herot Kosovës. Unë nuk e di për cilin herot Kosovës, për cilin dëshmorët Kosovës, Zoti Kurti, ka fol me këto nota. Dhe kjo është një